Jo, komisch. Und der vor ein Video in TikTok, ein Video ganz more. Komisch. Nu do më të prek, apë, në do më ha betë. Asi ke përbu në jelë mëjë nëjë djetë, a nëjë gjënë këshonë. Nëjë djetë, nëjë djetë, djetë. Djetë është i morë, ha. Djetë. Po unë do pësona shumë shpetë. Po në me pas kujdes për një mujë ose dy, do më thonë do pësona. Po problemi o që para një vitë, unë jam konë depresion, një vitë jam konë depresion. Faktikisht gati i dytë. Një vitë? Po një vitë këmë ranë depresion. Edhe kur këmë ranë depresion, këmë hangër pa kontrolë. Edhe këmë fitu peshën, dhe më thonë 23 kg, ma tete. Për shërë arsyje ranë depresion, që po të shërë? Arsyje? Për shamu, do edhe persona që më kanë thonë le aktivitetin në muzikës, se të kanë komentu për cash, dhe më thonë në marë minimin e tyve, këmë dërë premja një vjetë e gjysë, Jo, du t'aman. Ore, me thonë, me thonë në shtarë... Rashë depresion, se nuk mëj me jetu pa kongën. Ore, tanë, me bo me thonë në shtarë dil për i shpije, se s'do në shpije, shë bandi? Po shë bandi? Me thonë në shtarë dil për i shpije, shë bandi, a del? Jo. Jo. Po pëse duhet me bo atë isha me nëjë njërzit? Po dhe me thonë kritika po ata në dhe të rejtë familjarë. E rejtë familjarë, apo shamu që më rëthonë për ditë mu. Po pra, ti e dërzut, s'do t'ishe dërzut, ta kishe vazhdu dhe i momenti që t'kisha rrit dikon, ti kisha thënë dhe familjarëve, shefe kush jam unë, edhe aty në që t'kanë sho, shefe kush jam unë. Se del për shamu dhe i tjetër, kësta e tjetër am thot muhe, qa ki qefti me dalë televizion, për shamu më kanë thonë shumin, sa e disave më kanë thonë, na nuk dalëm në televizion, qa puna gjoa njeve që na s'dalëm në televizion. Dhe me thonë nuk dalëm për seti dhe me kikja dëshirë me dalë. Ata që dhe me thonë ata kanë minimin e vetë, botën e vetë, dëshirën e vetë, nuk kam tërmë. Po mirë, edhe tashti, a jetu parashiku si e në televizion? Atë kanë parashiku dhe tashti? Në sigurisht që po. O, vlojnë gjë, oke. Mos të ndjeje parasi gjonë. Bani gjonë atë si kur të adë zemra jote. Si kur të adë zemra jote. Dakor? Rëndësi ka me bashkë shorte, na i ke gjonat mirë, a ke folë me ta, a ke... A ka që ndakoj që të binë shto? Nuk janë edhe keq. A ka që ndakoj që të binë shto? Nuk kena bisedu për këtë punë. S'ke bisedu farë me bashkëshorte? Jo. Nuk e di në jason jam këtu. Se di bashkëshortja që i e këtu? Jo, nuk e di. Po si ke hik pa i thanë asaj? Por në? Si ke hik pa i thanë asaj? Po pëse dhe aja ka hik pa më thonë mu? A i nda? Jo. Po si ka hik, se s'ke këtë jo, po? Ajo, jam të pitë në falë për... Po të me thonë hik në punë të vetë, ku ka me shku. Për shamë të sikurën e serda me hik të në rallit i shavë, edhe asaj në mjë në tegë, di që ka me ba. Dhe me thonë aja ka me ba ato, atë sen. Pa më pytë mu. Dhe me thonë, ka me thonë që aja ka drejtë edhe... Pa të pytë ty? Në nënë se ka drejtë edhe u kryfë, ato në kam drejtë. Së mi ndrojnë mu, mi bënë nga stilje, nuk më ndrojnë. Gjopa, këna hy një të jam shumë familjore, shumë delikate. Hajdo ullës këtu. Këna të folë për familje. Po. Në s'kam shef me prej kas një onin ke familje, po jem të njës prej familjes të jeme. Kur kam marrë këto, gjaja por që kam diskutu me grunë të jeme. A, je dakor të ishën të vazhdesh ta? E duke besua jo në fësit e minjës, kush jam unë nga thanë jam dakor që e di se kesha jetë. Po ndështë ajo i bani gjonat bashkë. Bashkë i bani, ma di. Na nuk i bani në bashkë. Atëhere, kam... Aja bani dhe me thonë kryer veti, kokën veti, o, në kokën veti. O, fatë mirë, në i shpikojnë. Një minut. Jo, okej, okej, një sekundë. Jo, merë, nuk, më të thanë nuk do me të prekë, ha, se a që ishte familjarë. Pra ne e njësa ka familja e me që dalë ke familja jo. Nuk jam tu prekë. Okej, në reku, atëhere më këpte drejtë. Me pas thanë baba, nona, dakor, qko foto, po të kështë e qanë gruja kundra, unë shkatëroj familjen për asë gjo. Baba që 7 vjetë më ka vdekë mu, ajo është i vetëmi person që më ka përkallë, ka investu edhe në muzikë për mu, edhe ajo është i vetëmi person që e ka kuptu që unë e kam dëshirë, dhe ka thonë, nëse ki suksese, pëse jo, vazhdo, më ka përkallë, si kur me ekonomikisht, si kur gjithë shka më ka përkallë, a i më ka përkallë, nuk u konë këndra me e tjertë. Ka shpasione ke e muziken? Po në këmë linë me këtë dëshirë. Vartan, gjëpak, unë dhe thamë vetëm një gjë, unë nuk e di se shatë dhe baj kur dalë për i këto, nuk e di seriosisht. Po njerëzi që ja kanë pasion muzikën e duan në artin e admirojnë. Pavarësisht kes ke zon, tjetër zon e pjesë. Në çështë një ditë, në çështë një ditë, nuk e di. Po në çështë një ditë, un kam për të bën dikush edhe kam për të më dhënë mundësi me bën këng. Un ta jap seriozisht ta premtoj që të paktën një klip që un do të baj noshta po e bën anaj herë. Ke për ta pas një fragment me Eknoti. Kat, alivje. Ta tham sinqerisht, pasha zonë. Se a shumë ke bërë shumë sakrificë, ma ashtu edhe për shumë gjona, jo vetëm për familja, njona, tjetra. Të më thonë, ku marë këto... Komplekset që ke e, ti kuptoj gjitha, ti kuptoj sinqerisht. Komplekset pak e kam se pëmpengon, pak në bëtjesh. Të kishë në kërë zemrën e mirë ti. Sa ke?
173. 73. I kom pas 23 kam mbi, si më thonë. Kur i kisha 130 në kom hecë 10 km në kam, pa ndalë, heq. Prizrenit rrasum rras, i kom ra. Në kam. Para 2 vjaç. Kur isha 130. Pa problem. Ok, këto mrena... Nuk besoj ke dikush, kur më thoj ke sa i ke, kur i thësha 130 i shirjoj 110 i ki. Sa përshkak gjatësies nuk u merë ke vesh. Artan, unë do t'i tham dy fjallë shash fillim, se ti ke arë muknash me kënu, me këtëju. A ke arë muknash? Unë e ku marrë me marrë pjesë. Muknash? Do me thonë nuk